Suria e Shura Mekase Pesë dhjetë e tre vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Ha Mim Ain Sin Kaf Kështu Allahu i plot fuqishmi, i urti, të frymëzon ty o Muhammed ashtu si që ka frymëzuar edhe ata parateje. A ti i përket gjithë shka që gjendet në qijej dhe gjithë shka që gjendet në tokë, a i është i larti, i madhërishmi. Qijejt, gati sa nuk të shahen nga sipër për i madhështisë së Allahut ndërko që engjit lavdërojnë e falenderojnë zotin e tyre dhe kërkojnë falje për ata që janë në tokë, me të vërtet që Allahu është falësi dhe mëshirë ploti. Allahu është mbi këqyrës mbi ata që zgjedhin mbrojtës përveç ti, ndërsa ti o Muhammed nuk je kujdestari tyre. Dhe kështu pra, Ne të kemi shpalur ty një kuran në gjuhën arabe Për të paralajmëruar popullin e mekës dhe ata rrethsaj Për ti paralajmëruar ata për ditën e cila do të vi me siguri Kur të gjithë njerëzit do të tubohen disa në gjenet e disa në gjehenem Si kur të donë Allahu, do t'i kishtë bërë të gjithë të një besimi, por a i pranon në mëshire e vetë këtë doj, kurse mohuesit nuk kanë asë mbrojtës, asë ndihmës. Val, a mosë zgjedhin ata mbrojtës tjetër përveç ati? Sigurisht vetëm Allahu është mbrojtësi, a i i njaltëv dekurit dhe është i fuqishëm për të gjë. Për të shfarëdojëje që ju të diskutoni, jala e fundit i përket Allahut ky është Allahu zoti im un tek ai mbështetem dhe tek ai kthehem i penduar krijues i qiellëve dhe i tokës ai ju ka dhënë bashkëshortë nga vetja juaj për t'ju shumuar si edhe bagëti në çifte asgjë nuk i shembullën atij A i i dëgjon të gjitha dhe i she të gjitha. Tek a i janë qelsat e qijejve dhe të tokës. A i ja zgjeron mjetet e jetesës kuj të doj, por edhe ja pakson kuj të doj. Vërtet, a i është i gjithdishëm për qdo gjë. A i ka urdhëruar për ju atë fe të cilën të azbuloj ty o Muhammed dhe që padhi urdhëruar për Nuhun, Ibrahimin, Musain, dhe Isajn duke thënë, që ndroni në fene drejt dhe mosu përçani në të, por për i dhujtarët është e rënda jo, në të cilën po ifton ti. Allahu zgjedh për këtë fe, këtë doj, dhe u dhëzon drejt saj, këdo që këthehe tek aji me pendim. Si do qoftë, ata u përçan mi distyre prej smires, vetëm pasi u erdi djenia. Dhe si kur të moskisht e paraprir fjala e zotit tëndë, për shtyrje në dënimit deri në një afat të caktuar, ata do të gjukoheshin me një herë, edhe ata që trashguan librin më pas, dyshojnë thellë në të. Andaj, ti thirru dhe bëhu këmbë ngullës ashtu si që je urdhëruar, mos indiq e pshet e tyre dhe thuaj. Unë besoj që do liber që e ka shpalur Allahu dhe jam urdhëruar që të gjukoj drejt midis jush. Allahu është zoti ynë dhe zoti juaj, dhe pra tona janë për ne, e dhe pra tuaja janë për ju, midis disnesh dhe jush, nuk ka kur farë mos marveshjeje. Allahu do të natuboj të gjithëve dhe të ka do të kthehemi të gjithë. Sa për ata që polemizojnë rreth Allahut, pasi i janë përgjigjur ati, arsujetimet e tyre do të jenë të pavlefshmet e zoti i tyre, mbi ata do të bjerë zemrimi i ti e do të dënohen ashpër. Allahu është aji që e ka shpalur librin me vërtetësi dhe drejtësi. E si do të di e ti që ndo shta dita e kiametit është afer. Kiametin kërkojnë të shpejtojnë ata që nuk besojnë në të, kurse ata që besojnë kanë frik nga aji dhe dinë se është i vërtet. Pa dyshimë. Ata që kundërshtojnë për ditën e kiametit Janë në një gabim shumë të malë Allahu është i mirë me robrit e vetë Dhe i jep begati ku i të dojë A i është i plot fuqishëm dhe i pushtet shëmë